Ilaci më i mirë për qetësimin e dhimbjeve. Dije se Allahu kur të sprovon me diçka, vetëm se në të ka hajër për ty. Dhe nëse ti mendon të kundërtën e saj, mërzia është sprov. Nostalgjia është sprov. Ndarja është sprov. Sëmundja është sprov. Çdo gjë e cila të mundon të turbullon cilësinë e jetës tënde dhe të loton syrin është sprov. E ti mos harro premtimin e Allahut. Prandaj, për gëzoj të duruarit. Sure Bekare, ajeti 155. Ky ilaç është më i mirë për qetësimin e dhimbjeve, nga arabishtja Irfan Yahiu. Realizoi Dija është drite.